Gjykata e Krujës Kalënburg tre nga katër personat arrestuar gjatë operacionit Nikla, Fation Lekën, Eduard Çangun dhe Ardis Shimën, ndërsa për një të mitur u dha masa arrest shtëpie. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë përdhunuar, përdorur për prostitucion dhe droguar një 17 vjeçare nga Nikla e Kurbinit. Ndaj këtij grupi janë ngritur disa akuza: prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, shfrytëzim prostitucioni dhe nxitje për përdorim të drogës. Policia pas 8 muaj hetime arrestoi 4 nga abuzuesit dhe shpalli në kërkim 2 të tjerë. Njërit prej tyre, Amer Likës, 17 vjeç, aratia nuk i zgjati shumë, ai u arrestua këtë të martë nga policia e Sarandës. Policia po hetonte fillimisht për këtë grup disa muaj më parë, pasi dyshonte se ata prodhonin dhe trafikonin lëndë narkotike. Gjatë hetimeve u zbuluan dhe abuzimet ndaj 17 vjeçares. Në dëshminë dhënë përpara oficerëve të policisë, adoleshentja ka deklaruar se djemtë abuzonin me të në mungesë të babait të saj që ndodhej në burg. Ata e detyronin të kryente marrëdhënie seksuale kundrejt pagesave, e kanë përdhunuar dhe e kanë detyruar të konsumonte lëndë narkotike. Vajza kishte frikë ndaj nuk denonconte. Që ajo të rriqte denoncimin, mes natën e së dielës, ata i vunë tritol tek banesa e saj, por për fat lënda nuk shpërtheu.